Po ndiqni podcastin Miqësisht e Lida, episodi 33. Miq, në përpjekjen time për të cilë njerëz që janë të realizuar, me idenë për të cilë njerëz se cilët mund të jenë mentor, ose mund të jenë konsulent, sidomos për profesionistët të cilët janë në karrierë, por edhe për ata që sapo duan të futen në tregun e punës, në mënyrë të veçantë sot sjell një mikeshën tonë, që është Eneda Gurja, e cila në pjesën e parë të bisedës sot do të sjell përvojën e saj në kthimin nga Amerika në Shqipëri dhe në episodin tjetër do të futemi të flasim më shumë se si mund t'ja dalësh kryesisht në tregun e punës në Shqipëri. Ju uroj dëgjim të këndshëm të bisedës sonë në Skype. Një nga persona që unë kam njohur në një pozicion kur ajo ishte drejtore tek AIDA dhe më ka bërë një përshtypje të jashtëzakonshme në fakt. Arsyeja pse ishte sepse kemi qenë me disa kolegë të huaj dhe prezantimi që ajo e bëri vetes, por dhe të themi një farë përfaqësimi për Shqipërinë ishte shumë dinjitoz. Dhe përpara disa javësh, në një takim të shoqatës së konsulentëve të Shqipërisë, aty qëlluam që takuam bashkë dhe unë isha shumë e lumtur të takoja disa njerëz, ndërta edhe Enedën, sepse isha në të themi në një farë kërkimi të ca personave të cilët janë totalisht realizuar dhe totalisht të hapur për të ndihmuar të tjerët. Kështu që në këtë kuadër të falenderoj jashtëzakonisht shumë që pranove të jesh pjesë e podcastit. Në fakt duhet të falenderoj unë ty për mundësinë e adresoj audiencën e podcastit, po dhe për fjalët që sapo e vlerësoj shumë. Edhe ajo që tim ke shkruar, që do të njifesh, është nuk e dhënë asnjë nga titujt apo detyrat e mëdha që ke marrë, dhe që ke bërë me shumë sukses, por ke thënë që jam një person që kanë punuar dhe punojnë në pozicione menaxherale të larta, për fusha të ndryshme të zhvillimit biznesit, në pozicione ku këshilloj biznese për investime, përgatitje për eksporte apo shtim të prezencës në tregje. Gjithashtu ti vazhdon të jesh në kontakt me zhvillimet e biznesit. Tregun vendas, sidomos për të kuptuar nevojat e tyre, qoftë për ekspertizë në fusha të ndryshme, po sidomos në staf, dhe për kualifikimet që ju nevojiten. Besoj se kjo është pak a shumë, të themi, gama e atyre shërbimeve që nëse dikush do ishte interesuar, të kontaktonte tek to mund të gjente më të realizuar, apo jo? Po, patjetër. Dhe jo pa qëllim nuk vendosa asnjë nga pozicionet apo titujt, sepse pak a shumë përmbledh interesin dhe ato që më është dhënë mundësia për të bërë. Okej, shkëlqyer. Ndërkohë, shkollimi ka qenë i tëri në Louisianë, dhe do të jetë një nga gjërat që ne do diskutonim prapë bashkë pak më mbrapa edhe për kthimin në Shqipëri. Po përpara se të fillojmë me këtë, nëse doja të përmbledhja pak cilët persona unë mendoj që do të ishin interesuar për këtë intervistë, në fakt janë ata profesionistë të lirë, të cilët janë të plotësuar, themi, në edukimin e tyre, në shkollimin e tyre, dhe kur vjen puna për tregun e punës së Shqipërisë, e tin si një treg jo shumë të organizuar, jo me rregulla të sakta loje. A ishte për ty kjo, çfarë ti ndjeve kur u ktheve nga Amerika në Shqipëri? Po, pavarësisht se ka kaluar një kohë shumë e gjatë nga viti 2003, kur unë jam kthyer, në përshtypja e parë e tregut ishte që fillimisht nuk është se kishe ndonjë mundësi për të orientuar se si aplikonte një njeri për punë. Unë bëra atë pjesë që dija të bëja, që do thotë në 2003 flasim, fillova të bleja gazetat, të shikoja pozicionet që ishin të publikuara dhe të aplikoja. Po patjetër që nëse do jepja edhe përshtypjen e parë të një njeriu që rikthehet, dhe unë për fatin tim të keq rikthehesha pas një shkëputje 6 vjeçare nga Shqipëria, vërtet ishte e pamundur për të orientuar. Përtej sugjerimit që duhet të njihje njerëz që të referonin patjetër, se ky është gjithmonë dhe vazhdon të mbetet një opsion për të hyrë në tregun e punës. Po mendoj që kjo është shumë e mirë, por pyetja që do ta lidhja me këtë për pjesën e referimeve, është pyetja që më drejtohet shpeshherë nga dëgjues të cilët që jetojnë në botë, në vende të ndryshme të botës dhe në fakt e shohin si aspirin kthimin. Një nga gjërat që ata kanë kryesisht pyetje gjithmonë është mos duhet gjithmonë të jem një militant i një parti që të kem mundësi të futem në tregun e punës, dhe kam idenë i referohen tregut shtetëror. Kryesisht dhe unë them, përshtypja e gabuar është krijuar sepse gjithmonë kur flasim për tregun e punës, flasim për
aspiratat çuditërisht të shumicës për të punuar në pozicione shtetërore. Gjë që përsëri nuk do thoja ka nevojë dikush që të militojë në një ndër shumë partitë politike që janë në vend. Nga ana tjetër, ajo që do thoja kryesisht është që për çdo që aspiron tregun e punës, fillimisht t'i japi një shans pa paragjykim ofertën që vjen nga sektori privat, pra nga bizneset, para se të shikojë vetëm shtetin, pasi në shumicën e rasteve bizneset aspirojnë një gjë dhe një gjë vetme kudo në botë, që të jenë të suksesshëm, që të kenë fitime. Dhe për këtë arsye, kërkesa e tyre për punonjës në treg është për të pasur më të mirën. Në që sot a thoshim thjesht, ju zot në gojë që erdhët dhe lexuat në gazeta dhe pastaj pat që në fakt kjo nuk funksiononte tamam. Realisht, nëse dikush do të futet dhe do përdor dhe rrjetin e njerëzve që ne njohim, referencat e familjes, të miqve, në rastin tuaj, ajo që ju bët, hapi që ju morët për të futur në tregun e punës, ishte direkt në të pozicione ku unë të kam njohur, apo ti ke pasur një historik tjetër të cilin do doje ta ndaje? Jo, në fakt fillimi në tregun e punës shqiptar ishte pak a shumë them si kujdo që hyn në një treg të ri pune, që erdha, prindrit e mi i thanë të tërëve që njihnin në çfarë do lloj pozicioni që unë isha duke kërkuar punë, kështu që kam pasur mundësi dhe të intervistohem dhe të aplikoj për pozicione nëpërmjet referencave të njohurve, ndërkohë kam aplikuar edhe nëpërmjet atyre që shikoja nëpër gazeta të shpallura të kohës. Me krenari ose edhe si për të ndarë një eksperiencë personale, duhet të them që pozicioni im i parë i punës në Shqipëri, që vërtet kishte titullin menaxher dhe ishte surprizë edhe për moshën dhe për faktin që unë hyja në tregun shqiptar pa ndonjë eksperiencë shqiptare, ishte një pozicion pune që unë kam parë të publikuar në gazetë. Dhe për të cilën nuk isha zgjedhja e parë, për arsyet që sapo përmenda, isha e dyta në listën e të preferuarve, për arsye që nuk kisha njohuri të Shqipërisë dhe ose të nevojave lokale, pasi pozicioni parashikonte që të kishte bashkëpunim edhe me pushtetin vendor apo edhe me pjesën e popullatës lokale, gjë që unë, siç thash, rishta zikthyer nga jashtë, nuk e kisha dhe më penalizonte në këtë proces. Për fatin tim të mirë, tash procesi u duki rregull, personi përpara meje nuk pranoi kushtet e punës që ishte të lëvizte në një qytet tjetër për të punuar, dhe për këtë arsye them që kam qenë me fat, po dhe nuk e fsheh si shembull, pasi të njoh dhe shumë koleg apo dhe të njohur që e kanë provuar të aplikojnë për një pozicion pa njohur njëri, pa referenca, që e kanë parë të shpallur, me gjithë skepticizmin që mund të ketë qenë i paracaktuar se kush do ishte, pasi ka goxha eksperjenca në treg të njerëzve që kanë aplikuar dhe procesi ka qenë në rregull. Dhe flasim që nuk ishte në Tiranë, ajo që dëgjova. Jo, në fakt pozicioni im i parë i punës në Shqipëri ka qenë si menaxher i trajnimit për një organizatë ndërkombëtare, por që parashikonte që unë duhet lëvizja dhe kam punuar rreth 2 vjet në qytetin e Lezhës dhe rreth 1 vit e gjysmë në qytetin e Elbasanit, një punë që kërkonte që të isha prezente edhe të shtunën dhe që më lejonte të kthehesha në shtëpi vetëm ditët e dielave. Dhe që për shumë nga miqt, shokët apo dhe kolegët që gjeta në Shqipëri ishte pothuajse e papranueshme që ti të lëvizje nga Tirana, të punoje në një qytet tjetër, të jetoje aty një pjesë të mirë të javës dhe ndoshta edhe mund të kthehesha në Tiranë në fundjavë. Gjë që them se më dha fleksibiliteti, më dha dhe avantazhin e të pasur të kësaj eksperience të parë. Në fakt është një nga gjërat që mund t'ua themi kujdo, sepse kur punon diku në botë, asnjëherë nuk shikon që mund të jesh gjysore larg nga vendi punës. Sa shkon, vjen, nuk diskutohet, ndërsa për këtu në fakt është një çik, unë do të thoshja është më shumë se sa është një percepcion i gabuar, që puna duhet të jetë shumë afër, që duhet mos kesh fakti që je në vendin tënd duhet të kesh pagesa shumë të mëdha, nuk e di nëse e ke hasur këtë me të rinj, sidomos kur ke pasur detyrën për shembull tek AIDA dhe ke pas të bësh me programet zhvilluese që ju kishit me sipërmarrësit e rinj për shembull. Në fakt tendenca vazhdon të jetë ajo që shohim dhe jetojmë të gjithë, që të rinjt preferojnë të lëvizin në Tiranë, sepse presupozohet që këtu është edhe pjesa e jetesës më të mirë,
kuptohet, këtu ka dhe më tepër mundësi për tregun e punës, po ndërkohë neglizhohet fakti që të paktën në vitet e para të jetës, ku edhe të qenurit më i lirë apo nevoja për të pasur një eksperiencë duhet të prevaloj mbi të tjerat, shoh tendencë që hezitojnë të lëvizin për të punuar në vende të tjera dhe nëse duhet të jetë larg nga Tirana, duhet patjetër që të ketë një kompensim më të lartë, është gati si e kërkesë e detyrueshme, në një kohë që kjo s'duhet të jetë pjesa prevaluese në një vendimarrje, pasi e para dhe më e rëndësishmja, puna e parë ose e dyta ose fillimet e karrierës kërkojnë edhe një nivel sakrifice më të lartë se sa më vonë. Të qenurit ndoshta edhe pa detyrime familjare e bën njeriu më fleksibël, edhe pse kjo është thjesht përgjithësim gjithmonë jo detyrimisht i dukuri. Unë njoh njerëz që bëjnë sakrifica shumë të mëdha dhe punojnë larg shtëpive të tyre dhe në kushte kur kanë familje apo kanë fëmijë në një moshë të vogël, pasi njeriu bën vendimarrjen bazuar edhe në kushtet individuale. Shumë e saktë. Nëse do të flisnim për gjetjen e asaj thirrjes profesionale, të themi në rastin tonë, çfarë të ndihmojë ne që të kuptojë që ajo që ti do të bësh në jetën tënde është pikërisht kjo që po bën dhe jo për shembull diçka tjetër. Në fakt, nëse do hoja ndonjë rezume të asaj çka mendoj te vetja ime studente që do bëhej kur të rritej dhe vetes time tani, nuk ka shumë të përbashkëta. Unë kam mbaruar bachelor për financë ndërkombëtare dhe në kohën që kam qenë studente, ëndra ime në sirtar ishte të punoja për një bankë qendrore apo për një ndër organizma ndërkombëtare si Fondi Monetar Ndërkombëtar, në kohë që tani që më është dhënë mundësia të kem pozicione komplet ndryshe nga ajo që studiova, edhe pse një financa është gjithmonë pjesë e një pjesë mirë të detyrave menaxheriale. Jam gati shumë e lumtur ose e konsideroj veten me fat që nuk vendosa të merja ose të qëndroja strikt asaj që në kokën time duhet isha në karrierë më vonë. Them se përveç një doze fatit, por dhe po mbi të gjitha do t'ja atriboja faktit të qenurit i guximshëm për të pranuar dhe gjëra që ndoshta ishin ato që kishe në kokë, e gjej veten aty ku do doja të isha. Pra jam aty ku jam e lumtur këtu ku jam, pavarësisht se mund të mos ketë qenë ajo që vetja ime më e re kishte në mendje 20 vjet përpara. Çfarë të bën të ndihesh e realizuar tani, Enida? Po, them se jam në një fazë të karrierës që jam shumë e kënaqur me zgjedhjet që kam bërë. Dhe nëse do të thoshim për shembull në këtë zgjedhje bëhet fjalë Shqipëria dhe Amerika. Çfarë janë ato do thoshe gjërat që kanë qenë pozitivisht nxitse në karrierën tënde dhe cilat mendon që në një formë apo në një tjetër nuk kanë qenë kaq favorizuese për shkak se nuk ke qenë në Amerikë? Në fakt, nëse unë kam tentuar edhe si mekanizëm vetëmbrojtje të mos t'i krahasoj të dyja me njëra tjetrën, ne shpesh bëjmë të paktën ne shqiptarët bëjmë gabimin e krahasimit me një vend që mund të ketë një treg pune shumë të mirë rregulluar, siç është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ajo që unë nga eksperjenca ime do thoja është pro dhe kundra të dyjave, po të kisha zgjedhur të qëndroja aty ku studiova apo të lëvizja në një shtet tjetër brenda Shtetit të Bashkuara, do kisha pasur një cikël karriere relativisht normal progresiv. Pra do filloja në një pozicion junior, do rritesha në pozicione ngadalë dhe me hapa të sigurta. Një kohë që po qese vë në analizë eksperiencën time në Shqipëri në këto 15 vitet e fundit, shpeshherë kam pasur mundësinë, po dhe fatin që të bëj gjëra që në një vend të zhvilluar nuk do më jepej mundësia që të isha pjesëmarrëse në moshën që kisha, që nga të pasurit të titullit menaxher që në moshë shumë të hershme, apo dhe të marrit pjesë në ngritjen e institucioneve që janë të merren të mirëqenia në një pjesë të botës së zhvilluar, por që Shqipëria në fazën e saj të zhvillimit që është jep mundësinë për të pasur satisfaksion më të madh kur je pjesë e zhvillimeve që mund të kenë dhe impakt më përtej një pune. Enida Dir, po e lëm këtu bisedën për sot, duke dashur të urojmë të gjithë dëgjuesit sot, është data 14 shkurt,
Ju urojmë gëzuar Shën Valentinin dhe uroj gjithsecilit ti dashuri dhe të falë dashuri. Miqësisht Elida.